Faleminderit kushtrojmë unë të odhem këtu në ceremoninë e 8 vjetorit të gjykatës kushtetuese. Pranë kam zonjën Arta Rama Ajrizi, kryetaren e kësaj gjykate. Zonja Rama, fillimisht urime për 8 vjetorin e gjykatës. E përmendët që gjykatën po e presin sfida në vazhdim, nëse nuk emrohen në vazhdim të gjithë gjyqtarët e saj. Kur pritet që këta të emrohen dhe gjykata të vazhdoj punën normalisht? Faleminderit shumë, ju përshëndes të gjithëve. Kjo ditë sot shënon ceremoninë për mbylljes së vitit të 8 gjyqësor të gjykatës kushtetuese dhe është një ditë shumë e rëndësishme për neve, për gjykatën. Ajo përmbyll një periudhë, sikur se gjitha institucionet që i ka pas sfidat e veta, po i ka pas edhe sukseset e veta, ndërsa sikur se thash në fjalën time me këtë rast, gjykatën e presin bukur shumë sfida vitin e ardhshëm dhe vitet në vijim, mirëpo ajo që është kruciale dhe deshta ta bëjë të qartë në praninë e udhëhecve të Republikës së Kosovës për përgjegjësitë e tyre që i kanë me rastin e plotësimit të vendeve të gjyqtarëve të cilëve mandati do t'u skadoj vitin e ardhshëm. Dhe kjo është një çështje mjaft serioze, unë besoj që kjo është e kuptueshme dhe do të jetë një çështje që do trajtohet me kohën e durë, për shkak se ne, në qoftë se nuk bëhet kjo në afatet e caktuara kohore, rrezikojmë të mbesim pa kvorumin e duhur për vendimarrje, që do të thotë nuk do të mundemi të ulemi dhe të diskutojmë dhe shqyrtojmë raste. A ekziston rreziku që gjyqtarët të mos emërohen në afatin e paraparë kushtetues? Nuk do të ishte një gjë e tillë, ne besoj që institucionet në këtë rast Kuvendi i Kosovës do të jetë i përgjithshëm, deputetët do ta kuptojnë rëndësinë e funksionimit të vazhdueshëm të gjykatës kushtetuese, meqense ata i zgjedhin gjyqtarët me 2/3 të votave dhe dimi tani situata si është, do të jetë bukur sfiduese. Mirpo, qëllimi që të kemi një gjykatë kushtetuese të pavarur me gjyqtar profesional dhe jo politik, besoj se do të identifikoj edhe gjyqtarët potencial të cilët do të votohen pa marrë parasysh prej pozicioneve nëse janë parti politike në qeveri ose janë në opozitë. Kjo është domosdoshme dhe mos funksionimi i gjykatës kushtetuese rrezikon sundimin e ligjit në Kosovë dhe rrezikon shtetin e Kosovës. Atëherë zonja Rama, unë falenderoj, besoj mesazhi është i qartë edhe për kuvendin dhe për të gjitha institucionet, shpresoj që të emëroni sa më parë shumë kandidatë. Shumë faleminderit. Ne vetëm mbështetemi në praktikën e mëhershme ku kuvendi i Republikës së Kosovës në përbërje të mëhershme ka bërë minimum 1 vjet afat kohor që ta zgjedh një gjyqtar dhe maksimum deri në 3 vjet. Dhe kjo është do të thotë ai rreziku i cili është potencial dhe cili nuk e parashikojmë asnjëherë se mund të ndodhë edhe në vitin e ardhshëm dhe unë besoj në përgjegjësitë që ata i kanë. Mirë, po kjo do të thotë na ka shty që këtë ta bëjmë një prej pikave kryesore dhe të përmendim në fjalën time në këtë ceremoni. Faleminderit shumë, atëherë po ulem me të gjithë mysafirët që ju kanë nderuar me prani, ndërsa ne po vazhdojmë tutje. Faleminderit dhe përshëndetje gjithë shoqërinë. Kushtrojmë kaq nga zonja Rama Linja për ju në studio.